Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, do të paraqitet sot në Gjykatën e Apelit të Posaçëm për ankimimin e masës së sigurisë, arrest me burg. Kryebashkiaku do të paraqitet në Gjykatën e Apelit të Posaçëm në orën 10, ku do të shqyrtohet edhe ankimi i tij. Seanca në Apelin e Posaçëm do të drejtohet nga gjyqtari Engert Pëllumbi, i cili njihet si gjyqtari që dënoi me burg ish-ministrin Saimir Tahiri, pasi gjyqtarja Iliriana Olldashi ndodhet me raport për shkak të problemeve shëndetësore. Ashtu siç nga qelia e ka kritikuar masën shtrënguese të arrestit në burg, Veliaj tha se do të kërkojë lirinë me argumentin se nuk ka shanse të prishë provat apo të largohet nga vendi. Masën e kanë ankimuar edhe 4 nga 6 biznesmenët të akuzuar për korrupsion në këtë çështje. Meriman Palushi, Shkëlqim Fusha, Gentian Sula janë kundër masës detyrim paraqitje, ndërsa biznesmeni Elman Abdule, i cili është i arrestuar, kërkon një masë më të butë se paraburgimi. Edhe për ta, kërkesat pritet të shqyrtohen në seancën e 11 marsit, bashkë me kryebashkiakun Veliaj. Biznesmenët Sokol Kryeziu dhe Fatmir Bektashi nuk kanë ankimuar vendimin e Gjykatës së Posaçme detyrim paraqitje. Kryebashkiaku Veliaj akuzohet për veprat penale, korrupsion pasiv dhe pastrim parash, të kryer në bashkëpunim me bashkëshorten e tij Ajola Xoxa, e cila po hetohet në masë detyrim paraqitje edhe për mosdeklarim pasurie.